pa kur hin dikush në islam, pastaj del prej islamit. E ke pa qysh i hallakat njerëzit, krejt folin për këtë temë, me kanë diku nëpër Evropë, dikush i njofshëm hin islam, tani del prej islamit, e ke pa qysh e bojnë njerëzit madhe edhe kur hin islam, edhe kur del prej islamit. E dim se po ta them këta, por me e kuptu që gja, kjo është prej kurthave të shejtanit që ua ka mësu jahudive përpara edhe vazhdimisht ua mëson njerëzve, por ata Allahu azze ve xhel na e tregon këtë histori që na mos me ra në këtë kurth. Një pjesë e jahudive në kohë të Rasulit alejhi selam kanë thanë, Aminu billedhi unzile ala alledhine amanu wajha an-nahar. Besoni në ato çka ka zbrit te besimtarët me një pjesë ditës. E kanë thur si kurth. Kanë thanë po grumbullohmi edhe po bahmi kishe jena hi n'islam. Nërmi vete e kanë thur këtë kurth. Edhe i kanë thanë njanit tjetrit wa la tu'minu illa limen ittaba'a dinakum. Mos i besoni kurkujna për këtë farë kurthe që po e thurëm, përveç atyne që janë prej dinit ju, prej fesë ju, domthon jahudive në mes veti. Po shkojna, po besojna, po bahmi kishe kina besu, wajha an-nahar, wakfuru akhirahu, e kur të bahet masdita, për shembull, po dalim krejt prej fesë. Edhe kështu kanë vepru, janë grumbullu edhe janë shku e kanë falë sabahen me besimtarët, na kena besu. Tani, kur është ba masdita, jo, jena dalë, e kena pa, është ba qartë për neve, që nuk është kjo fe për neve. Por çka kjo? Për me ba panik ma të madhe, tollovi ma të madhe, zhurmë ma të madhe te besimtarët. Jon hi n'islam, aha, krejt mediat jon hi n'islam, tani jon dalë prej islamit, a ju është ba qartë që s'është islami fe e drejtë. A kjo kon kurth prej fillimit. Kështu që, kur të hin dikush në islam o musliman, thuaj një herë në vete, elhamdulillah, edhe mos u merr me ta. Po të kuptoj që kjo fe o met për qëta emna që janë zhyt nëpër harame deri këto. Syni tyne, veshi tyne, huna tyne, goja tyne, gjaki tyne komplet haram, e ti po gëzohesh që ka hi n'islam një i tillë, lërë mos u merr me ta. Të kuptoj që kjo fe ka nevojë për ta muslimana. Këtë fe e ngrit Allahu Azza wa Jall pa asnjë prej neve. Sot se s'ka met kjo fe në dur tyne. E di çfarë burrash ka kjo fe që mu, mu gëzuna kur të hin dikush në Evropë atje. S'po dihet a është baba që po thuhet është baba. Le mos u merr me ta. Kurtha tyne, hin dalen, bajnë çka dojnë. Ti mos u merr me ta, sikur kjo kurtha e jehudive. Këta na ka tregu Allahu Azza wa Jall që me kanë syqel. Kur të hin dikush në Islam, mos e ba shumë madhe, po dhe kur del, le del. Ashtu kështu nuk ka nevojë kjo fe për çiftat e tyne.